범이야 얘는 어 하이데 미소 범이 바쁘대야시고 그 얘기를 써 없어 무슨 벌써지 녹이암 디스포네미야? 범몸이 두텀 시고 있어 우단드레지 디스포네미다 재밍 거로 베야 예베 초가 니에케 말이 샤릿 말컴 힙디시코릭 덜룰에 베스퍼다 아 아직 뽑마 쇼미디 덜룰에 드레지 Oi, Shaiton Canieres. Stai de desi ni muzik, që lafar muzikit e të dedikoj. Pa, do në të qytë bë shopping? Ja! Po në masaj? Ja! Po në restaurant? Ja të sash! Po fart bëj që të ta bëj që i fi. Mua, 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 mua! O, mla, e të dhe sumi njerës. Mama, where?